Dhe me e si Facebook të të dalë para Senatit Amerikan për shfrytëzimin e të dënave të milionave për dëruesve. U dhe heqësit e Komitetit të trektis në Senat i bënë thire gjatë së prendres shefit ekzekutiv të Facebook Mark Zuckerberg të dëshmoj para panelit të tyre pas polemikeve që kanë shkaktuar raportet se Cambridge Analytica e lidur me Trumpin kishtë shfridzuar në mënyrë të palishme të dhëndat e mbi 50 milion për daruesve të rjetit social. Kreu i Komitetit John Toon, një republikan nga Dakota e Jugut, si dhe antari Bill Nelson, një demokrat nga Florida, thanë se janë ngritur shumë pikë pyetje mbi përgjegjësitë dhe detyrimet e Facebookut, ndaj dhe ka ardhur koha të dëgjohet diçka nga shefi ekzekutiv i këtij reti social. Besojmë se dëshmia e Zuckerbergut është e nevojshme për të siguruar një kuptueshmëri më të qartë mbi planin se si, si kompania planifikon të rikthejë besimin e humbur, të mbrojë të dhënat e përdoruesve dhe të jap fund një serie shqetësuese të përgjigjeve të vonuara ndaj problemeve serioze, thanë dy senatorët në një deklaratë të përbashkët. Ne i vlerësojmë përpjekjet që Facebook dhe punonësit e tij kanë bërë deri tani për të ndihmuar komitetin ton. Ndaj do të punojmë me ta për të gjetur një datë të përshtatshme në mënyrë më që Zuckerberg të dëshmojë në javën e vijim. Vion më tej deklarata Zuckerberg është hidhur gjithashtu për një seancë dëgjimore dhe nga Komiteti i Energjisë dhe Tregtisë në dhomën e përfaqësuesve. Por sa ka ndikuar kjo periudhë turbullt rreth rrjetit social më të përdorur në rang botror. Facebook ka mbyllur javën me një rënje prej 58 miliard dollarësh të aksioneve të tij, që pas përthimit të skandalit historik të shkeljes së të, të dhënave të përdoruesve. Themeluesi i ti, tij Mark Zuckerberg pranoi fajin dhe kërkoi ndjes për skandalin që preku rreth 50 milion përdorues. Ndjesa, gjithsesi, nuk i frenoi investitorët nga shitja e aksioneve të tyre në rrjetin social. Shkelja e privatësisë u mbiquaj si një moment ndriçimi nga përdoruesit, duke shkaktuar dhe një trend të fundit në rrjetet sociale në, në hashtagun fshini Facebookun. Titujt negativ që pushtuan mediat kryesore botërore detyruan disa prej autorëve të fushatave publicitare që të thonë se tashmë është mjaft. Aksionet e kompanisë kanë rënë nga 176.8 dollarë që ishin të hënën në rreth 159.3 dollarë mes natën e së premtes.